Ledri Vula ja pseu ndavën nga Sara Hoxha. Këngëtari I njohur Ledri Vula ishte I ftuar këtë ditë në emisionin Nacionale, ku në intervist ai është shprehur për jetën e tij personale dhe profesionale. Në intervist ai tregoi për jetën e tij profesionale, si dhe për disa nga projektet që ai po merret, por që tha se do të ketë surpriza të reja dhe se ka gjëra në dorë që ai po punon me to. Në lidhje me jetën personale, ai u pyet nga gazetari se si përfundoi marrëdhënia e tyre me Saren, por Ledri hezitoi të jepte një përgjigje në lidhje me këtë gjë, ku shpreh se nuk dëshiron të flasë më për këtë çështje. "Jo, nuk do të tregoj sepse jam ndarë," u shpreh ai. Lajmet për ndarjen e dyshes filluan pasi reperi nuk e mbështeti aktoren në premierën e filmit Në kuadrët të dashurisë, ku ajo ka luajtur si aktore. Sikur e dim se ka disa muaj që Sara Hoxha dhe Ledri I kanë dhënë fund lidhjes së bashku, lidhjes së tyre disa vjeçare, nga e cila ka një vajzë 3 vjeçare, e cila quhet Poem Blu. Sara së bashku me vajzën e tyre u larguan nga shtëpia ku jetonte me Ledrin dhe prindrit e tij, duke lënë pas çdo gjë me reperin dhe duke rifilluar jetën e saj nga fillimi.